Lista sërbë është kthyer sot në kuvendin e Kosovës edhe pse këta të fundit kishin vënë disa kushte më herët për të kthyer. Kthimi i tyre për opozitën nuk le hapësirë për ndryshim të ndonjë pazarlëku, por opozita dyshon një gjë të tillë. Këta të fundit bëjnë me dije se edhe nëse qeveria synon që me prezencën në listë sërbe ta kaloj demarkacionin, kjo gjë nuk do të ndodhë. Shefi grupit parlamentar i Partisë Demokratike Zënon Pejaziti nuk beson në ndonjë kompromis me listën sërbe për kthimin e tyre në kuvend. Ai përshëndet kthimin e tyre teksa thot se janë vonuar. Ka pas me sa ndëgjuam edhe ne përfaqësuesin e tyre në seancë, nuk u tha që kishte ndonjë kompromis. Përkundrazi, unë e përshëndes kthimin e tyre, mendoj që janë vonuar pak. Do të jenë gjithmonë në kuvend dhe në institucion, ata kërkuan sot që me korekci kërkuan që institucionet e shtetit të përmbahen marveshjeve të Bruxellit, ajtë njëtën thirje e bërë edhe për Beogradin, mendoj që si do që tjetë, këthimi i tyre në kuvend është shumë pozitiv. E në anën tjetër, Valdete Bajramin nga Nisma dyshon për ndonje pazarlëk me listën sërbe, që si pasoj kanë bërë vartësit e institucionove të vendit. Ajo shton se nëse qeveria po tenton për ndonje pazarlëk për demarkacionin, atëherë kjo qështje si pasoj nuk do të kaloj. Normal, besoj që Zoti Mustafa, Zoti Thoqe dhe Zoti Vesili din të bëjnë pazare dhe din të arrinë marveshje me listën sërbe dhe nuk është çudi në rast se diçka ka ndodhë dhe ata janë kthyer prapë në kuvend. A në kupton kjo që dhe më thonë mos e marrë vesh edhe për votimin e demarkacionit? Për demarkacion e veç kemi deklaru qëfar do pazare këta tentojnë të bëjnë, ajë demarkacion nuk duhet të kaloj dhe ne qëndrojmë prapati qëndrimit ton dhe besoj që kur do që ky zotri tenton të asjel, demarkacioni do të rëzohet dhe mundësia vetë me është të rishikohet dhe të kthehet nga pika zero. Ndryshe në seancën e sotme të kuvendit, ku është debatuar buxheti i vitit 2017, deputetët e listës sërbe ishin prezent pas një kohë bojkoti. Lista sërbe kishte vendosur që ta bojkotoj punën e kuvendit të Kosovës që nga tetori, kur ishte miratuar ligji për Trepçen, e të cilin veprim përfaqësues të sërbëve të Kosovës e cilësuan si veprim të njanshëm, e që sipas tyre nuk shkon në dobi të qytetarëve sërb të Veriut të vendit.